Well, a pleasure it is for me to be here to address you today. Të flas para jush. Dhe të kemi të nderuar i Zoti Berisha, i cili ashtu dhe ka luajtur një rol të rëndësishëm të kjo historia, ka qenë në front të kësaj betejës. Dhe të mësojmë nga puna që jeni duke bërë ju dhe për betejët të ardhmes që na presin dhe sigurisht për betejët të tashme. Ka plot vlera të përbashkëta në Britaninë e Madhe, të cilat I ndajmë me NATO të Partisë Demokratike, ne besojmë te familja, ne kemi besim te traditat, ne jemi patriot. Dhe këto janë vlerat që kanë çuar partinë tonë përpara, dhe këto janë vlerat më të mira, të cilat ndiçojnë vetë tona përpara në një të ardhme të suksesshme. Është e detyrueshme që partitë konservatore dhe politikanët me mendje konservatore përreth botës duhet të punojnë së bashku për të përballur me sfidat të cilat I sidhen të cilat vinë nga bota moderne të cilën jetojmë. Ne duhet të ndajmë përvojën tonë me fushatat, me ekspertizat dhe me gjërat e re që duhen bërë dhe me ndryshimin në jetën e vështirë të cilën ne jetojmë. Dhe po ashtu ne duhet të fuqizojmë dhe të fuqizojmë rritjen punën tonë në mënyrë që të zbatojmë dhe të sjellim vlerat tona për të cilat ne besojmë. Gjatë detyrës time ne kemi pasur plot sfida, ne kemi 12 vite në qeveri për para disa vitesh ne ishim në opozit kishim përçarje dhe kishim probleme me udhëheqjen e partijës tonë. Unë kisha fat atëherë ku më kërkua të isha udhëheqës I fushatës e zotit Boris Johnson I cili tani më është në pushtet dhe mësimet që duhet të mësonte partia jonë gjatë këtij procesi janë mësimet të ngjashme dhe sfidat të ngjashme që përballen konservatorët për rreth gjithë botës, përfshirë këtu konservatorët shqiptarë. Ne ecëm përpara, ne e rinovuam partinë tonë. Ne gjetëm mesazhet të cilat lidheshin me njerëzit. Mbështetjen e të cilëve kërkonim edhe partia konservatore fitoi shumicën e votave dhe kishe fitore më të madhe që për kohës zonës Margaret Thatcher dhe diçka e tillë mund të arrihet vetëm me një debat të hapur me vlerat të ngjashme dhe me qëllimet të ngjashme ku ne shikojmë elektoralin dhe botës ne duam të përqafojmë ide të reja të menduarin të re dhe mënyra të reja për fushatën e cila tërpozohet në mediat sociale dhe në periudhën të cilën ne jemi vetën tonë. Kandidatët tanë dhe deputetët tanë duhet të jenë të aksesueshëm për njerëzit e thjeshtë, duhet të jenë më të hapur se çka kanë ndonjë herë qofsh ato fizikisht, qofsh ato në rrjetet sociale, qofsh ato nëpërmjet fushatës, mënyrës si e bëjnë apo në konferencat e tyre për shtyp apo në deklaratat mediatike, po duhet të jenë konsistent në mënyrë që të transmetojnë të njëjtat partisë, të njëjtat vlerat e partisë, njerëzve që të mbështesin. Ky bashkimi brenda partisë dhe ky bashkimi mesazheve dhe ky bashkimi që I synimeve është të janë tepër të rëndësishme. Edhe është kënaqësi për mua të shikoj sot që kjo partia është duke e rigjetur këto vlera dhe ka për të ecur përpara. Ka për të ecur përpara në mbështetje të këtyre vlerave. Ne duhet të mbështetemi të këto qëllime të përbashkëta, duhet të qetërojmë të vërtetë të këto vlera dhe po ashtu duhet të ecim përballë, duhet të rrezikojmë dhe duhet të fitojmë ide të reja dhe duhet të mësojmë nga njëri tjetrit në Ju po ndiqni të nderuar shikues Kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike ende